Vjojnë përgatitjet për të hapur qarkullimin e të gjitha llojeve të automjeteve në rrugën Arberit më datë 29 nëntor, siç është lajmëruar nga vetë kryeministri Edi Rama, që prej ditës së djeshme ka nisur puna për asfaltimin e rrugës lidhse të rrugës Arberit në fshatin Fshat. Makinerit e firmës zbatuese të projektit të rrugës Arberit po vjojnë punën intensivisht që të kapin afatet kohore, në mënyrë që më datë 29 nëntor, ditën e festës së çlirimit të vendit, ky aks të jetë i aksesueshëm për të gjithë. Tashmë është bërë hedhja e shtresës së parë asfaltike në të gjithë aksin nga rrotullimi tek vendi i quajtur Mani i Zi deri në afërsitë të urës së fshatit Fshat. Me gjithë përshpejtimin e punimeve për hapjen e qarkullimit në këtë rrugë, momentalisht do të përdoret ura e vjetër e fshatit, e cila është me një sens lëvizje deri në ndërtimin e urës së re paralele me atë ekzistuese. Gjithsesi, hapja e qarkullimit të automjeteve në rrugën e Arbrit drejt Tiranës, duke përdorur bypassin e Murrizit, është një lajm i mirëpritur nga të gjithë banorët e qarkut Diber.